Lili Popol. Aksioni do të kryetësonte në mesnat. Do të merrin me vete sopata, Sara dhe Gërshë. Lajmronim për familje se sonde do të vënojme. Takimi të kërpira, në aksion do të marrë pjesë dhe Lulli. Vërtet? Urime, Lulli. Faleminderit. Urime, do të luftojmë bashkë tani. Do të jepni armë, shoku Astrid. O, alak e urati, armët në jep armigune. Për kokën të ndës gënjej, armigune jep. Ti do të thuhër si, te për thjesht, ja marrim. Mitat, hirja për ditës mos vënojme. Gjevati! Gjeva! Ku jemi, Gjevat, ke humbur? Erdha për fare. Qën ke hequr sa? Burgu. Si ndodhi? Demonstrat më kapën e më plasën brënda. Të rahën? Më përkëdhelën pak me kontakt të pushme. Tregojmë, thoshim. Po shtë të tregojmë, është do të rinjë. Le që më zdija në një gjithë madhe, po... Pas ke shpëtuar mirë. Me kërbisht e të thyra. Gjevat! Po e jam ardjallë. Ke kohë që malesh me shohë. Erdha, baba, erdha. Mirë që të liruan. Po shdo më bënin. Baba i pagoj dhe ata një shkel me tutje. Për jashtu unë edhe nga shkollë. Tani më duhet gjej punë. Po e jam ardjevat, se një tatin aty e ke. Shko, shko. Këtu jemi dhe do shimë. Mirë papshim. I shkreti Gjevat. Nes do të lëmë vetëm. Ta fusim në njësitin tonë? Më par do pyetur. Deri atëherë as një fjallë. Erdhët ju bëftë nëna? Po nën. E janë i brenda. Gjellën e keni në gjak. Rëndimi bukur, ana. Shënje mirë për 20 vjetorin tëndi, dashur. Duhet të ruhesh, të shkëlqesh sonte. Dua t'i tregoj zonjës prati sa vlenjë sy të bukur. Anë, shkendër mënë. Salone dhe tryeza do të ndrisim. Lule, sot është 23 korik 1922. Ky është aksioni i parë. Këtë datë, ti nuk duhet të harrosh kur. Po vinë. Ullune, ullune. Jemi mbledhë gjithë? Asë njësë mundon. Këtu do të presim sa 2 ora. Gjëtë se e kohë, Leka do të na flasë për luftë në klasave në shoqëri. Je pregatitur, Lek? Broshura që nga dërguan nga Tirana është e qartë. Se s'filojmë që tani u bën natë? Jo, do të presim mes natën. Aksionin do të kryet një herësh në tërë Shqipërinë. Urdhër i Komitetit Qendror. Qëditëm si i kanë ruajtur kostumet e shtrejnëta këta vartanjak. Vështrojni, Zoja Landi. Që pasurin gjyrash, që qëndisme, pak fantazi dhe kjo e bekuar luft të bënd pas. Shkëlqesia e ti, Zanini. Mirëse erdhët, shkëlqesi. Gëzojmë që u shohë, Zonja Tosti. Po, Zoja Zanini. Për 2 ditë kthehet nga Roma. Ishtë nga urdhurua të shkërqesi. Mirëse vjeta. Gjako. Gëzoj. Mjali. Gëzoj. Gëzojmë që u shodjë në rrë. Gjithashtu dhe unë. Që mba në zonjën Tosti tani. Shkërqesa Zanini është njësur apostafat nga Tirana. Shkërqesa ka ardhur të kaloj pushimet verore. Shikojeni, e mërë këllushme. E kanë punuar mjeshtri.
Ai dini, i kam bler nga ushtarët tanë fare lirë. Ç'të them, për një copë bukë. Ndërsa muzet e Berlinit dhe të Vienës paguajnë me florin dorë. E njoj jetën unë, floriri peshon. Ndërsa sytë e bukur veniten. Floriri do kasafortat sigur të azënja tosti. Kasafortat e Zvicrës janë sigur të në shdo kohë. E përse jo ato të Romës? Sytë e bukur, vera, floriri, po për ne janë të gjitha. Jetë të gjatë e punë të mbarë inxhinjer. Perandoria ka besim të plot në afsit tuaja të shjuara. Shëndeti juaj, zonja Tosti. Faleminderit. Eviva! Eviva! Shqiptar. Zoti Alemi për shembull është një njeri i zgjuar dhe i sigurt. Me të kemi bërë punë shumë të mira. Pas goditjeve tona të fundit, rrjeti komunist mund të quhet një mit. Zoti Tosti. Çfarë ka ndodhur? Ndërlidhje është ndërprerë nga të gjitha anët. Komitat! Prishni, prishni! A, po dilni? Po. Me një fjalë nuk më zorën gjë, ha? Për ndërë, 3 dite, 3 netë më lanë pa gjumë. Ti qka lëviste në konvikt? Po si e qysh s'kisha djeni, s'kisha lidhje. E pësova qysh në raundin e parë. Çdo më thënë lidhje. Lidhje? Po si ta shpjegoj më thjeshtun. Ata që luftojnë, janë të lidhur njëri me tjetëri. Dhe prodhin fshevrazi. Me një fjalë drejton një dorë, jo se cili si pas kokës vetë. Po ju nuk luftoni? Që të them, diçka ndodhe këtu. Po si e qysh, ne nuk dim gjë. Janë tërbuar pepinot, na kërsnojnë. Atë pun kanë ata. Mitat, a bëj një lidhje. Lidhje? Me kë? Ja, ne të tre, edhe shok të tjere dhe u bijem fashistave. Pastaj ata që luftojnë a gjenë vetë, na fusin edhe ne në lidhje. Ku të rude me, që na duhet, mi afë kemi halet tonë. Ah, mitat, qënë ke qëllosur, edhe kur tani që blonë kazanë. Nese, arrita unë, isha dhe a gjej punë, do bisedojmë prapë. Mirë pafshim. Urdhoni zotni. Midhje. Nuk kemi zoti kapora, nuk kemi zoti kapora, nuk kemi. Urdhoni peshk i freskët, peshk i freskët. Urdhoni zotni, urdhoni peshk i freskët, urdhoni. Hajde iku se u sos. Jo moj motor.
Nuk është koha për roba të reja. A ke ndonjë palto të vjetër, këpuc, çorape, a... Një kështu. Jo, nuk kam. Aj, ke more, usta! Sa është? E këmbej me dritë, zotni. Zonja propozon 10 na punë. Duk, zotni. 12 na punë. 30, zotni, fëmijët nuk kanë para. E janë me ne. Zonja do t'i japi... Sa erdh kam porositur. I zhdor nga këto strinjla. I dashurim, kohë mallkuar. I zhdor, Ana. Grua e inxhinierit të gjuar, me një llogari rrjellse në bankën e Romës, nuk ti nuk e habi fare nga jeta. Po e humbëm luftën, do mbetemi me gisht në gojë. E sa për këto stringla, muzet e Europës i paguajnë me florinë në dorë. Betoni i dobët. Sabotim. Vetë drejtuat betonimin zoti Gjometër? Vetë, si pas gjithë regullave. Ndofta ka fajnë qimentu. Qimento? Qimento nuk ruhet mirë, zotni. Faset lagën nga vesa. Lagën? Lagën? Lagën. Ndofta, zotri? Ndofta. Po ti, kesh në balë? Leone, ku shë morin punë këtë hajvan? Shoqata, si gjithë një. A, boti. Një tras qimento të dërgohet në laborator tani. Gjometrit në badë në vërgjë, të tjerët në punë. Si urdhëm. Hajde, që përnda unë i shpejt. Hajde shpejt. Ti, merë një trasë në mbushë me qimento. Ty e rëtë thash, guak. Po pse u të është, gjanëm? Zoti ka paral dhe urdhët mbushëm i trasë me qimento, po ka në i gjithë kegje këtu. Hajde vepro një shpejt. Mirë. Voz e freskët, voz meli, urdhëroni mishteri. Djerë. Ishkeri gjëva që pësoj. Lere, lere. Hajde. Lërgoni. Boz meli. Gjometrin banim bikqyrje. Shurdo. Boz e freskët. Hajde këtu. Urdhroni boz meli. Zoti Tosti, qimento e dole e skaduar. Hap një sytë, Leone, pratë. Nderi unë është në rrezik. Milo, eja këthej në gotë, mu gjinde në rrezik, zdi si ta shumë dhe. Falem deri, spi. Vetëm një. Po mirë. Baj. Kush paguat? Po lere, baba. Tu t'je të thash. Shkollën e hunde. E kje verin më prishë dhe shke dhe verë, eh? Turproj, baba. Nuk jam vetë. Tu t'je të thash. Pa kargjova pësuratin tënë, nuk e vura pasurin që ta bëshë rushe kumla ti. Sot me verë, me esër kumar. Pas në esër në një nga ato,
Është sa kur nacë, pas është i keqë. Vetëm se kurse në dhe kindarkë në fundit. Luftë, thotë, si dihet. Se ka keqë, jo. Dane! Ua, Dane! Uro! Mere qojë që i këshpikë. Ne. Milo, ha. Kam një plan të madh. Tosti do të çmendë, si thua? Tani jemi dy. Andres nga të Romun. Edhe ty ndihmova se merrti keq. Un kam hallt mbledh ndonjë lekti. Aq që smecën mua. Ka shok që luftojnë kurse ne. Milo, a çfarë? Ta takoj pak? E shoqje fëminis. Edhe ti po deshe. Jo, shko, shko ti. Mos u mërzit, zvanojmë, ë? Jo. O xhevat skemi. Hiç. Dalova kot. Për kë po e qendis? Mbas dy javësh martohet Vita. Vajza e Gjëgjajt. Ta një nko lufte? E le shokun vetëm. Gati harova. Miru papshim. Miru papshim. Kush ishte? As njeri. Gjevatin pate gardit dhe u këthyë. Mirë, kujdes. E ka merak vetë. Ishte një nga djenë të mahalës. Gjevat Ramiu. Ti e një. Bëri një sabotim kam tjerë, për pak e pësoj. Milua ka mendim të mirë për ta. Jemi rritur bashkë ku besim. Fashistët e burgosën në Tiranë, zien për akmari. Sa kohë që ndroj në burkë? Qëndrim mban familje ti? I ati e shpjeshitës, ka një dyqan të vogël, mban familjen. Ta njës fundi ka vanca para. U shet u shtarët verë dhe u i bashkë. Gjevati së përzijet në tërma ta pas leqe. I ka zët fashistët. I thoni Milos të mbaj afer. Tani për tani, as një fjallë për një sitin. Partia në porosit të lidhemi me masat. Tu apim sytë, ti bashkojmë. Por me kujdes që të mos ngatrojt kashta me grurin. I qoni trakte dhe ati, aktivizojni. Kështu pra, nesër në orën 8, para se të filloj ceremonia. Të dashur, miq! Edhe pak qaste në ndajnë nga inaugurimi kësaj qëndre shlovjeje. Rinia shqiptare, këtu do të gjej qëtësi, të frim dhe momente të lumtura. Në këte lokal Rinia do të mëshoj, do të shlove dhe do argëtojt si pas mënyrës dhe stilit evropian. Të mos mëngoj entuziasmi në këtë ceremoni. Ta qmojmë këtë dhurat italisë madhe. E këtë rast i shprejmë duqes, mirënjohen tonë që kemi për të entuziazëm. Po vinë sekonda famoze ku zoti federal Sefcata do të prejtë shiritin. Loftë duqja! Loftë! Boze preskë, urdhoni zotni boz meni! Gjovineca, gjovineca, primavera di bellezza, giovinezza, castravezza, una gioia! Vos meli, urdroni zotni! Bosh, fashizmi! Qok, mos shkoni nga të nevojtërore fashiste! Të cakton zëvëndës komisar të qetës. Do niset së bashku me lekë nesër pak dhirë. Milua do t'ju shoqëroj deri tek zgërbonja.
Më tej s'ka asnjë rrezik. Po me Xhevatin, çdo bëjmë? Shokët e Tiranës na njoftuan se ka marrë pjesë rastësisht në demonstratë. U arrestua dhe u lirua për mungesë provash. Në rrëmujin e djeshme, u kacafit keq me fashistët. Them ta pranojmë nisit. Ti e ke shok fëminia, po jo? Më duket akoma shpejt. Rregullat nuk do t'i shkelim për asnjëri. Milua do t'a caktojmë me detyra dhe kur t'vi koha do t'a futim edhe në grup. Kështu si vrapon ti që në aksionin e parë do të mbërthejnë fashistët. Ta marrë djali. Duhani. Shikoj, Milo. Kisha një armë t'janë moronja lullet balit. Armës në e pëkush. Duhet i gjenë vetë. Qovë, tosit nuk i përqenë vënesë. Po rrime dhe pak se kako. Lërma mu. Jo, është ullë. Sovanua t'i thuaj se e ngrëmbuk të pintët. Merë, ta mash me shmet. Zoti Tosti, më grabitën, më qëlluan nga prapa. Qëro, Maduf, si jam policën. O, zek preskët, urdhroni zotni, boze preskët, urdhroni boz meli, boze preskët. Shko, kaporal, shko, anko u gjithë, shko, shko. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, Bibi. Si jeni? Mirë. Nëna. Ke shumë të fale. Që thotë, Rina? Beti fitkat vetën korva. Po ja të kjanë malet. Ne do vemi dhe do vim. Ashtu ju bëftë. Oh, si e baba. Mirë. Hajde legë. Hajde. Ullu. Zirë. Sile dhe fanel në babaj. Nën po. Po vjen ti më rbej dhe në malë bërftot. Po sile, sile. Po edhe. Mua ti të këzgërbonja. Po. Na dolinja. Se ta ja. Po. O, po. Ne i vjemi. Nga prapa të e matë. E ju bëftë, nëna ju bëftë. Kje kujdes, Lulja. Ose bëj me rak. Lulja ma dha këta. Mita.
kujdes të pëftë. Miru pafshim. Miru pafshim, Dita. Milo ruajone. Mirarsi. Mirarsi. Tre njerëz dolën nga qyteti. Do t'i ndiqni. Duhet i zini të gjallë, qoftë edhe njerin prej tyre. Peqe, zotë Kostor. Kujdes. Nuk duhet ta kuptojnë se po i ndiqni. Sigurisht. Duhet të mendojnë se po i zini se kanë rënë rastësisht në pritë. Peqe, zotë Kostor. Si që shkini, të gjitha porosit e Zotit Tosti u zbatuan. Po. Si? Po. Dakord. Njeri nga ta tre u këtu e mrapshë. Që të bëjmë? Duhet njoftuar Zotit Tosti. Se duroj dotat ka pëda i. Hyrë! Ja, Zotit Kuestor. Kjo është thika e ati. E kujtë, mare, që më dërdëllis? E ati punëtori që më qarmatosi. Milo Koka quhet. Është rasti t'i tregojmë Tostit se nuk kam bar. Ta arrestohet ai punëtori. Sigurisht. Thank you.
Edhe pak. Edhe pak. Qëllo për të trëmë. Keni ku shkoni! Qefin dushmanit të nëna Piro. Jo. Nuk ja bën. Qëndro dita. Duhet të jemi të fortë. Na iku mi dati. Do t'ja marrun 5 fishakun. Në qytet flitet se vrasi është me dialemi me larët e kuesturës. Mu shofë të emri pas e shtrivat vdekur gjësante. Durim, Gjeva, durim. Armiku është i pabesë. Ju duhet të alironi atë pundorin. Milo Koka quhet. Punon në kantierin tim. E Qarmatosi kaporal Boti në zotit Tosti. Kaporal Boti është një copë gëmarë. Ate Qarmatosi po zagjiu. Ne i njojmë lidhët e ti. Gjdini ju për të lidhi. U pa në mëngjes me dy banditët që u vranë. Njerin për tyre e ka patur shok fëminie. E pastaj? Unë nuk janë fëmi për kuestor zotit Tosti. Atëhere përse lini komunistët e divadisin? Në muajt, u shpartaluan dy postkomanda. U dëmtuan një autokolon. U ndërpren në lidhje telefonike në gjithë vendin. U shpërndan trakte kudo. Doni t'ju numrat të tjera. Dhe ju pandeni se tërë të puni kanë bërë 300 lei. Në qytet vepron një siti guerri. Disa një siti kuestor. Ato ka një shtab. Një ullheqje. Lëroveni atë milon. Është vetë mja fije që kam në dorë. Do të detyroj të të regovi. Ju nuk i njihni komunistët. A i do të vdesë në tortura, edhe shokët do të bëjnë hero. Kupton? Hero. Jo. Do t'a provoj.
shiko, arrestoni atë Bozagjiun. Shaqë duka quhet. Kush ishin ato të ditë? Nuk i njoh zoti. Nga ikën? Nuk e di. E kujtë është kjo ti, djalash? Kujtë atim? Përse i ke kurtirë një listë? S'pun ka me tamë. Përse deshet vrisë vete? S'm ka shkuar kur në tërmend një gjë atjilë. Milicët në zorën nga deti pa ndjenja. U përplasët e varkë. Përse nuk ndalove atër? Më pëlqen të dal vetë nga deti. Vazhdoni. Është e qartë, djalosh. Vendi juaj i vogël dhe i varfër s'ka të ardhme pa përkrajnë një fuqie të madhe. Ai mund të ecë dhe të përparoj vetëm nën suazën e perandorisë sonë. Alo? Shpresoj shumë shkëlqyesi. Si? Ta liroj? Si urdhëron. Zoti me di. Urdhëra zoti kuestor. Mjekojeni me kujdes dhe lirojeni. Peqe zoti kuestor. Mere. Mos më afro. Do të shpërgjojnë. Ty të liruan? Po krejt rastisht. Dikush telefonoi kuestorit dhe ato për një herë filluan t'rregojnë kujdes veçantë për mua. Mora vesh që kuestura arrestoi Bozagjiun. E hëngër më duket, kupton? Ja veshën atij punën e botit. Domethënë prandaj më liruan, a? Mirik. Astrid. Qarkori e pranoj kërkesën tue për të zhdukur kuestor Guzonin dhe spionin me Dialeni. Do të bashkë veproni me njësitin e fabrikës. Mërkuri do t'ju japë olësit e tjera. Gjëgji Besim. E mo Ilir. Si është puna? Një letër. Shko Ilir, shko. Qenë ka liruar Milua. Vërtet? Ta mamë në ko. A i kishte dëshirë që bashkë me do të rionë. Gjevatin të aqironin me Dion. Me Gjevatin? Se ka keq. Në aksion piqen të rind. O, Besim! Haqa, Petro! Ke zjarë more se nuk diku e humba të dreq shkrepse. Dize. Qën ka i lezeqëm? Florie ka zemrën. Milua duhet të dalë një legalitet plotë. Fashistët nuk janë budalej. Lirimi i tij nuk është pa qëllim. Ngjarjet në kantier nuk ishin të rastit. Ato na shërbyen për të rënë në gjurmët e një grupi komunist. Gjurmët na shpien në lagjet e varfra, ku veshërimi ynë akoma nuk depërton dot lehtë. Megjithatë, unë tani njoh disa forma organizimi. Mënyra si veprojnë, si lidhen. Vrasja e dy komunistëve në prit është vepër e duarve të mia. Mirë. Po tepër pak për një tosti. Ne na duhet shtabi i tyre. Koka. Atë synoj edhe unë. Po, lirom një duar. Kush ju pengon? Kuestor Guzoni i ka varur shpresat e një farë me Dialeni. Një person i diskredituar, një limon i shtryllur. Komunitet kanë vendosur të aqirojnë. Greti ka të njëjtin mendim.
Jeni kënaqur? Faleminderit. Po sikur mos vi. Ai ha drek gjithmonë këtu. Nga e diti? E din shokët. Do me thënë ti ke lidhje. Sa i fshet qëngë. Po vjen. Kujdes, largimi nga pishat. Djalli mu dridh dora. Ska gjë, kujdo mund t'i ndodhë herën e parë. Jakov, Jakov. Nërdav, nërdav. Kujt i shërbeni ju, zoti Tosti? Drejtoni general Zaninit për shpjegime. U më njeri unë time me vlerë. Guzonit një losë një emërin tim për një ngorë dhësirë. Mu shëtë ruan nervët, zotit Tostip. Shkoni pushoni atëre. Dhe mos i fus një hundët atje ku s'duhet. Po, të pak të në duhet di diqka. Në punët tona kuriositeti është i tepër, zotit kuestor. Largohu. Si të duk zhevati? Nuk ju drodona. Po miluon. Top, si për erë. Më ra në sytë diqka e qëtëdiqme. Qarë? Në Gloria dreki një që njerë me emri Tosi. Ti e pas atentatit ku e stori shkojt e ka i, dhe kërcenoj në fillim. Po duke të pendua se ngelli si qeni arraur. Mundet e gjë vetëm fjallët e tyre të fundit. Pak të në duhet di diqka. Në punët tona kurioziteti është i tepër, zoti kuestor. Largohu. Interesant. Porosit i shokët që të ruen, a i mundet i ketë njohë. Edhe Gjevati mos dalin pu. Mirë dit, anë. Mirë se erdhe, bi. Mos qaj me bi, shiko mua, jam file vetme. Leka më thoshte nga erë, të mbaj shtrimresh nën për shdoj gjë që të ndodhë. Nëna se arona manetin o birë. Do shpërndarë në tërë lagjën sonte. Nisër gjithë popu i do të njoftohet për vrasin e kuestorit. E ka me rakbit. I kanën, do vi prapë nesër. Mirashq. Thank you.
Gjevat, shokët pranuan të ish në grup. Grup? Po me kë? Janë e tre, s'ta mbushim syrin. Jam i lumtur, Dita. Kurse ti nuk më tregonje. Do me thënë tani dhe luftojnë së bashku. Po, po bashk. Gjevat, sonte duhet jesh në port. Ti do të ruash në hyrit ti. Aksion? Do edhim nera një në qister. Po kjo është mrekulli. Do të rbojnë italianët. Igon, dhe këtë ashtë... Liri popullit. Liri popullit. A ma e fshet pas e kjenë, Dita? Duhet, jemi akoma pak. Ashtu është vërtet. Dita, prit pak sa ti them babajt. Unë po ikë për para, takojemi atje. Miru pafshim. Miru pafshim. Rrini në barë, qëndroni aty dhe mbuloni me mushama se jeni më të sigurë. Do lo plak. Shko. Peshku shtrëmbur është zorta gjuhosh. Ja, merr, ky është racionit. Faleminderit. Faleminderit. Presim dhe pak. Hej, ti! Kapitenit një sanien. Zërdon. Shokët thanë se do të nisej mas një javë. Betet asë një dyshim se Tosti është misionari Simit. Po që lidhje ka kjo me njësitin tuaj? Dy dit kam që vras mendjen. I kam analizuar ndo dit me olësi. Leta shojnë bashkë shok që kur fillon prapsit. Para një muaj u vra në prit mitati dhe leka. Qështë e vërteta disa orë larkë qytetit. Dhe ndofta ra në prit fare rastisht. Atë dit arestohet Milua me akuzën se kishe qërmatosur kapral botin. U lirua për mungjes provash. Ty dyshon për Milon? Nuk është fjale për dyshime, ne po shurtojmë faktet. Atentati kundër spionit me dialemi kryet me sukses pa dhe me gana jonë. Aty është par Tosti. Thanasi thotë se... Po, Tosti ja dregën aty. Atë ditë mbas atentatit, u takuar me kuestar. Mbas atentatit... Dështimi aksionit në port. Në grup pranohet një iri. Gjevat Ramio. I burgosur gjatë në demonstrate. A i vrau spionin. Gjaku nda me fashistët. Ne po shtjelojmë faktet. Vaporin aftëmbajtës ikën parakojnë nga porti. Tamam në qasin që do godistim ne. Aty për sëri është par Tosti. Pra prasi,
Nuk përjeshtohet. Por ato bën shumë. Asnjë nga shokët nuk u rrezikua. E prana kishin dorë. Tamam, kjo më vën dyshim. Questura arreston Milon. Në kafene Tosti mund të ketë njojtur edhe Gjevatin. Ndofta edhe ty. Në port ju kishin dorë, por askush s'u ndalua. Ju dishoni të shokët? Asnjë dyshim. Eri përsëris po shqyrtojmë faktet. Tet njësit e veprojnë qytet. Pas njerit nuk i ndodh kjo që ndodh kote fundit me njësitin tuaj. Ndofta unë jam drejtu si keq. Ndofta. Po letë mos ngutemi shok. Letë vrasim mandin. Kam frikë se armiku është një gjurma të njësitit skeles. Në tërë këto ngjarje, Milu është i pranishëm. Milu? Jo. Milu a di shumë shok. Po të kishte foliora ju, armiku mundet tjetë të grushtet të rënda televizës o në qytet. Po si kur armiku të sunej më tepër? Plotësisht e mundur. Letë mos vëm dyshime mi shokët. Jam i sigur se Tosti është një gjurma tonë. Nuk përjashtohet mundësia ndonjë spionit rafinuar. A i ndjekësia ndonjë nga shokët e njësitit. Këte deshat të mu kur folja për Milon. Dofta ta kanë liruar me qëllim që ta ndjekin. Dhe në gjurmat e ti mund kënë zbuluar të tjerët. Tosti ndjek gjurmat e njësitit tonë. Me sa duket ai nuk nxitohet. Synon të zbuloj lidhje tona. Njësitet e tjera, qarkorin, ndofta dhe më shumë. Cili është tegu i ti nëse dim? Ndofta ju ka mundur të putë në i provokator në radhë tona. Ose në lagjen e portit, vepron një spion i rafinuar që ndjek gjurmat e shokve. Faktet tregojnë se çdo gjë lidhet me Tosti. Koha s'pret shok. Duhet kapur Tosti me çdo kusht. Do na duhet patjetër i gjallë. Dakor shok? Dakor, dakor. Cisterna është akoma këtu. Nata jo nuk duhet të shkojë fashistëve. Atë biseduam dje me Milon. Cisterna është afër. Ne dy notojmë mirë. Shoku Pesim, ne nga koni ne këtë tyrë. Në det do shkoj unë, Astriti dhe Vilu. Ju dhe njësitët e tjera do në mbroni kratë për çdo të papritur. Tani për tani, asnjë fjalë. Gjevatit, shokëve të tjerë të njësitit skeles nuk duhet të ndje për këtë aksion. Dita! Më thirë afër ditë. Më shbërë zakon nga fëminia. Tani si jam më e vogël. Na shpëtoj e malkuara. Rëshqiti si njallë. Sa largë mund t'jetë? Po si të them, po duhet e gjë. Jo, s'ka nevojë. Ti se çke? Që ditem si na iku. Edhe unë vrasë mendjen. Gjithë të prapsi. Mitati dhe Leka u vranë. Që kur u lirua Milua nga burgu... Gjevat! Po, ndofta e ndjekin gjurëmët. Ti se që shenjë mendim të keqë. Smiqet nga mendja takimi me Milion kër e liruan nga burgu. Ty të liruan? Po, kretë pa pritur. Dikush telefonoj ku e story dhe da për njerë filluan të regojnë kujtës dhe qanë për mu. Gjdo të tuash me këtë? Fashistët janë të poshtë rafërdit. Përdorin tortura që të shmëndin fare. Njeri u ziret ngusht. Gëlti diku një lukë qorë të prishurë e vjellë të rjetën. Milua, jo jo, është e pa mundur. Milua e përcollim i tatin me lekën apo jo. Që them dhe unë? Kjo është marzi. Milua është shok i mirë dhe i vendosur. Rrëtë s'ka njëri, kemi vëshkuar me kujdes. Në rast alarmi, të rritë një zjarën me vete, dhe njitu një drejtë u lishtes. Ruaj një shok. Sigur dronë.
marrë djalli, po i dikton. Ti jena fruar tu. Kujdes, shytu mi. Shok të nisën drejt ulishtes. Astrid, lajmë ro shokët e njësiti nesër në njësë të njësë në malë. Të lajmë e sapet me tosin një. Mosë mërzit, këtu ka shumë shokët e tjerë, a fërdita të qëndroj. General. Grethi dhe prom. Ate që nëllë i sonë dhe me qisternë, e në hati dhe në avurin vjeni. Nuk është fajë ti. Ata që duhet runi qisternë në të rëguan së lesh. As një dyshim për Grethin. Shpresoj që në të ardhmen, a i do të përtoj thellë në radhët e tyre. Frute do t'i kemi të mbara. Do bëjt qmos. Thank you.
Shumë mirë. Një tjetër besim. Një tjetër. Ule dhe pak shamin. Tani ti e një vajzë e ndrojtur fshati. Gja Petroja do tjetë gjyshi jytë. Zonja Tosti lakmon shumë këto kostume. Te kjo shpresojmë. Disha thosha diçka shoku besim. Qfar? Gjevatim qfa që sa dyshime për Milon. Për Milon? Qfar dyshime ka Gjevati? Po ja, par dita kova dhe i... Smiqet nga mandje takimi me Milon kër e liruan nga burbë. Gjdo të tuash me këta. Fashistët janë të poshtra, Fërdin. Përdorin tortura që të shmëndin fare. Njeri u ziret ngusht. Gëlltit diku një lukë qorbë të prishurë e vjellë të rjetën. Gëlltit diku një lukë qorbë të prishurë. Figure goditur. Mos dyshojmë të këshokët. Dalqim pa që bardhë. Mbajni karocën, Gjani. Udroni zë. Ndalli pak atati. Ej ti, ndallu pak! Zonja e blek të kostum. Paguan mirë. 15 Napoleona në dorë. Jo, zotni, jo. 25. Drith, mërë zot, drith. Fëmija duan bukë. Napoleonat nuk përtypen. Ja, bono. Blini drithë në sastep sa të doni. Shtu po. Ekstra. Gjvisheni, vajzë. Gjysho gjysh. Po gjvisheni dhe? A, mos u mërzit, më i bi. Mbas luftës i blen gjyshi dhe më të bukura. Po si dalun mes njerëzve? Dërgoj me rimshat zëtri. Vajzën gjveshur nuk kam si nxjerë. Gjoni bjeri në shtëpi, do t'a vesh mirë. Ti do bësh një vajzë bukur. Sa e mbërë në shqapi në plak. Ikë mërë mikë se kam të shqitur. E viva! Tjeta. Vajzë e bukur, eh? U aprishim në njëm për një copë bukë. Gjani! Urdhëroni, zonjë! Futi përënda! Ela!
Ngri duart lart. Doni para o plak? Eh, kjo luft. I prish njerëzit e mirë. Mos e ul duart. Më shëtu mas muri. Qesht? Një letër për zotin tost. Ma jep. Ngrëv. Jam inxhinier, zotri. Civil. Ju po m'akuzoni kot. Kemi argumenta, zoti Tosti. Sabotimin në kantiere organizove ti. Dhe këte e bere që agent yt fitoj besimin ton. E keni gabim, zotëri. Qimento me të vërtet ishte eskaduar. Po, eskaduar ishte qimento a që mblodhi Milu. Që si vetëm inxhinier këte e dim. Ti ishe në kafe Gloria kur u vras pjuni me Dialemi? Po, vërtet. Unolla dit atje. Ha drekën. Rasisht. Rastësisht? Valë rastësisht e erdi kuestori të kjumbas vraset spionit? Rastësisht i treguat general Zaninin? Rastësisht e të bua si qenë të raur? Drita unë i general Zaninit për shpjegimi. Më shëtë ruan nervët, zotit tostit. Shoni pushoni atyre. Dhe mos i fus një hundët atje kus duhet. Ti erdhe në porta mamë qastin që ne do t'ithim ne erani e qistem. Nofta kam qenë. Shkoj shpesh atje. Marë materiale nërtimi për kantjerin. Dhe këto materiale ju i merë nga një anija qister në shtarake, a? Jo, zotëri, po. Po me komandantin e portit shpun kini. Film bas bisedes me ta, anija dollin rad. Kjo akuz është... Te përërën, zotëri! Prit! Ju e dini se kush e qarmatosi boti. Dhe për këta akuzuat një bozaqit vartë. Qëto një kështu, zotëri? Emrin! Emri Tosti! Mos më ndërpre, kuestura arestoj Milon, dhe prape liroj. Dhe këta e bet që ne t'i jithim dyshimet e ka i. I kini bere sapet gabim. Po, zotëri. Nuk jam fare pa faj. Faj im është që ju arestua, bozagjiu. Po mua është të m'informuan. Dikush e kish parë që qarmatosi botin. Më gënjyën. Pastaj kuestori. Kush? Kuestura, desha të them. Më kërstoj me të mere të torturave e fashiste. Dhe unë e bëra ata. Ju nuk i keni provuar torturat fashiste. Zoti misionari Simit, mos u iq naiv. Ju betohem, zotri.
Vetëm këto kam bërë. Njerëz më të fortë se unë nuk i kanë duruar torturat fashiste. Njeriu para vdekjes është i dobët. Gëlltit diku një lukë qorbë të prishur... Dhe pasaj vjell të rjetën. Zoti misionari Simit, agenti ju e spionoj dhe dy shokëtan që vranë në prit. Dhe për të gjitha këto do përgjie një deri një. Akmarja e popullit të shepa më shysh. Ndire një ashtë. Mëshirë. Mëshirë. Shok, Tosti, agent i regjur i Simit, ka mundur të fut një provokator të poshtë në radhë të njësitit të skeles. Ata sakrifikuan kriminelin me dialemi që u vra nga agent i tyre në Cafe Gloria. Apo jo, Gjevat? Shok, spionin e vra Milua! Unë e vrava. Ky shtiu, po. Ju dridh dora. Atëhere palosa unë. Dhe heshte? Po merdi kesh. Ajo që i ndodhi këti, mund t'i ndodhi kujdojhe në parë me ndodhe. Zëmërgjërësia jote, gjarë për në fshehu mirë. Lanet toka që të mbanë, pjellë e keqe. Mereni. Mëshirë! Mëshirë! Për pak në e fsheve gjarë prinë o Milo. Pas kam esë unë i prushë, shoku besim. Nga kjo rast i idhur, duhet të nxjerrim mësim. Për sot, edhe për nesër. Të shtingojmë radhë, shok. Të jemi vigjilentë. Armiku është i egër, edhe dinak. Heja.